Gatipes muaj pasi gjykata themelore në Drenas gjeti shkelje në emrimin e koordinatorit të cilësisë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Komuna e Drenasit shpalli në shtator konkurs të ri. Por mjek të kësaj që KMF-je shprehën dyshim për shkelje të sërishme, tek pretenduan se kushtet e konkursit janë përshtatur për pranimin e personi që aktualisht e mban këtë pozitë, e që në konkursin e partë të shtatorit të 2022-ës nuk e pati kaluar testin. Ata pretendojnë se kandidati, në kundështim me kriteret e kërkuara në qarkorën e Ministrisë së Shëndetësisë, ka vetëm diplom të shkollës së mesme dhe për këtë arsye i kërkuan komunës që ta anulloj konkursin. Ky konkurs dyshojmë se është me prapavi, sepse konkursi i njëjti 2022-ës nuk e ka të përfshirë në kriteret e zgjedhjes së konkursit shkollimin e mesëm. Kësisoj shkel qarkoren informative numër 01 thyë për 2019, lëshuar nga Ministria e Shëndetësisë që është dokument bazë për zgjedhjen e koordinatorit. Paragrafi 3.2 i saj thot për pozitën e koordinatorit mund të konkurojnë të gjithë profesionistët shëndetësor ose bashkëpunëtorët profesional me shkollim të lartë në menaxhment shëndetësor. E kjo bie në kundërshtim me konkursin, sepse në kriteret e zgjedhjes u lejohet të konkurojnë edhe kandidatët me shkollim të mesëm të mjekësisë. Në konkursin e parë kërkohej që për aplikim të dorëzohej diploma e kualifikimit dhe licenca e punës, e në të rion, krahas diplomës së fakultetit, lihet mundësia edhe për diplom të shkollës së mesme të mjekësisë. Për këtë çështje, koha që prej një jave kërkoi sqarim nga drejtoresha e shëndetësisë në komunën e Drenasit, por kërkesa nuk u aprovua. E në komunë nuk i u përgjigjen asnjërs nga pyetjet konkrete rreth dokumentacionit të kërkuar dhe mundësisë së aplikimit me shkollim të mesëm, e as se cilat kushte duhet i plotësoj kandidati, a çfarë shkollimi duhet të ketë. Kriteret e konkursit janë të përcaktuara sipas normave ligjore që janë të caktuara edhe në preambulin e konkursit, të cilin besoj që edhe ju e keni parë tashmë. Kushtet dhe kriteret e konkursit janë të përcaktuara dhe të publikuara në konkurs, i cili është i shpallur në webfaqen zyrtare të komunës, dhe ju njoftojmë se konkursi është ende i hapur për secilin që ka interesim për të aplikuar në këtë pozitë. Për kritere dhe dokumentacionin e nevojshëm për aplikim, koha kërkoi interpretim edhe nga Ministria e Shëndetësisë që e nxori qarkorën informative më 2019, por në këtë institucion kërkuan që pyetjet i drejtohen komunës. Bazuar në statutin e ÇKMF-s, koordinatori i cilësisë është profesionist shëndetësor përgjegjës për mbikëqyrjen e punës profesionale të ekipeve të mjekësisë familjare dhe për propozimin e masave për përmirësimin e gjendjes. Afati për aplikim për këtë pozitë do të mbyllet më 6 tetor.